Përshëndetje dhe mirë se vini të ndëruar televizionistë, takohemi së bashku në emisionin Star Memory në ekranin e Star Plus, emisioni i cili transmetohet çdo të shtunë në orën 20:40. Në fakt sot do të flasim për një ngjarje të rëndësishme, siç është 550 vjetori i shpërnguljes së Zojës së Shkodrës drejt Genazzanos në Itali. Në kuadër të kësaj ngjarje të rëndësishme, shumë aktivitete u zhvilluan pak ditë më parë në qytetin e Shkodrës, siç janë seminaret, procesionet, po ashtu marshime duke filluar nga katedralja e deri tek kisha e Zojës rreth Kalas. Por do të flasim më shumë rreth historisë së kësaj ngjarje të rëndësishme. Çfarë është në të vërtetë shpërngulja 550 vjet më parë e ikonës së Zojës së Shkodrës drejt Genazzanos në Itali? Si u bëi mundur ndërtimi i kësaj kishe? Edhe gjatë regjimit komunist në vitin 1967, kur do të binte besimi pra që Shqipëria me urdhër të diktaturës do të bëj i vetmi shtetëtejs në botë, nuk do të shpëtonte as kisha e Zojës. Por për këto dhe për të tjera materiale ju ftojmë të ndiqni emisionin Mrekullia e Natës së Fundit. Fillimisht në këtë pjesë të parë ju ftojmë të ndiqni një informacion të shkurtër se si u ndërtua kisha e Zojës dhe së bashku rikthehemi pas pak në studio. Mes këtyre mërgjimtarve dalloheshin për mëshirën e tyre dy vëllezër katolik, të pikulluar thellë për fatet e ardhshme të adheut të tyre. Njëri prej tyre ishte familja Desklavis dhe shqiptari tjetër me mbiemër Gjergji. Nëse i referohemi aspektit teologjik, afresku i Zojës në mënyrë të mrekullueshme ishte shkëputur nga muri duke u paraprirë dy rojeve. Gjergji Desklavis kishte kaluar detin e Adriatikut dhe kishte zënë vend afër Romës së Genazzanos me 25 prill 1467, por nëse i referohemi anës studimore, atëherë themi se për shkak të shkatërrimeve turke, për ta shpëtuar këtë vepër unikale, ajo që është shkëputur nga muri i kishës dhe në mënyrë të mirë koordinuar, që mbartur për në Genazzano, ku shërbenin etërit eremit Agustinian dhe fisnikja Petrucia, e cila kishte filluar ngritjen në një kapele të veçantë për figurën e Zojës.
hilet mrekullibërëse që filloj të shpërndan të virgjëreshen nga shtëpia e saj e re në Genazzano, ishin të shumta dhe kaq të jashtë zakonshme, sa që u desh të merrej se lija e shenjtë dhe të shqyrtonte e të vërtetonte dhe t'i regjistronte zyrtarisht ato. Një tjetër ngjarje rëndësishme 550 vjetorit të shpërnguljes së Zojës së Shkodrës drejt Genazzanos në Itali ishte edhe restaurimi i një ikone i cili u bë me ndihmën e Ministrisë së Kulturës dhe po ashtu Ministrisë së Jashtme dhe u bë edhe prezantimi në qytetin e Shkodrës përmes një seminari madhështor. Kjo pikturë, sipas informacioneve të ruajtura në arkive, është porositur në shekullin e 18 nga familja e Jaksërreqit, pra dhe nuk është origjinalja, pasi sipas informacioneve që na ka dhënë edhe Nikë Ukgjini në këtë material i ftuar në emisionin e sotëm, bëhet fjalë për një tjetër pikturë ajo që është origjinale dhe që është shpërngulur nga Shkodra drejt Genazzanos në Itali. Ka për masa të tjera, për masa më të mëdha. Por për të mësuar më shumë rreth kësaj historie e cila arrin edhe deri në kufit e legjendës, por që për vite me radhë ka shërbyer si një lidhse e fortë midis besimtarve dhe Zotit, ju ftojmë të ndiqni pjesën e dytë të dokumentarit Mrekullia e Natës së Fundit. Historia tregon se faktikisht kjo figurë është largu nga kisha Kala, është prerë në vitin 1467 dhe së mas legjende normalisht është bardhë nga ty emgjyt dhe emgjyt i kanë me atë figurë, i kanë po themi i kanë ba bashkutar të vetë dhe dy rojet që kanë qenë gjergjit dhe sklavi dhe kanë përfunduar në Genazzano. Në këtë detim duhet të vlerësuar në ratë e parë se mesjeta është mjaftë e begatshme me këto lloj ndërtimesh dhe faktikisht shqiptarët në përgjithësi ky fakt i saj pikture tregon se kanë pas një zhvillim kulturor mjaftë të fuqishëm në atë kohë, flasim për shekullin 12-13, dhe se objektet e kësaj natyre e ka pas gjithkun në rrëthin të qytetit të Shkodrës, ka pas në Kalas, që dhjet që ka qenë kisha e Shën Shtjefit, kisha Shën Kollit, kisha Shën Teodorit, mandin periferit të Kalas, po themin të qytetit ose pjesa e tjetër e qytetit, sepse Kalaja kishte muajin e vetë, kurse qytetit kishte muajin, po themi, në të pjesën edhe të lumi, kufizohi me pjesën lumi Drini, ose me Bunën, e tjera. Ka pas së mas shënime dhe atje kishat të ndryshme, të kushtu me shenjtreve, dhe këtë të rëgonë se ka pas një lullëzim të themi të zhvillim të ekonomik dhe kulturor, por kjo nuk të rëgonë se kjo gjak ka ndohë vetëm në Shkodër, sepse zhvillim ekonomik ose kulturor, ana ndërtimore, ose zhvillimi artit pa morë, ka qenë dhe në qytetit e tjera, si që ka qenë në Tivari, ku kemë kisha mre Kalas dhe jashtë mure të Kalas, ma ndishënohet në Ulqini, Shasi, ku ka pas kishat e tila dhe relatorët e Sirishenit dëshmojnë se këto kisha gjitha kanë qenë të stulisuna me pikturat të ndryshme, qofte duke ja kushtuar Zojës bekuar, qofte dhe shenjtëve të ndryshëm që tjenë nësë pikturë në kishën katolike apo në kishën përgjësi para ndame se dy kishave. Kështu që në këtë drejtim të rëgon se ka pas një pjesë evropiane ka pas dhe në troje tona, po flasim për troje shqiptare, sepse ku flasim për Shkodën gjithër kemi parasysh dhe trojet e tjera, sepse kanë pas një kompakt të zhvillimit qoftë ato pjesë të dyqezet e tjera, si që ka qenë Shkupi në pjesën e Dardanis, qoftë dhe pjesa tjetër e piri vjetër që qenë shtëri dhe në artë, që ka Nikopolis, që ka qenë edhe kryqiteti i provincës e pirit e vjetër, sepse e piri ka pas Durësin. Do thotë se ka pas një gjallëni jete, normale, një gjallëni jete të një zhvillimit të shumë fishtë, shumë manshëm. Dhe pikisht dhe kje pikturë të rëgën se arti pa morë ka qenë një zhvilluar. Do thotë se shqiptarët kanë pas një kapacitet të zhvillimit të artit pa morë,
dhe kanë pas aftësi që të dëpërtojnë edhe në për pjesë të tjera, po themi të Dalmacisë, qoftë edhe të Italisë, qoftë edhe disa vende të ndryshme perëndimore. Pes shekuje, pes dekada më parë, do të ndolte ajo që për shumë besimtar do të skalitej si njëra prej ngjarjeve më të rëndësishme të besimit të krishter që zënafillën e ka pikërisht në qytetin e legjendave. Kur në këtë qytet kishte shtirë rrënjët e tij pushtimi osman dhe po shkatronte edhe shumë objekte kulti, një natë të qetë gojdhëna thotë se Zoja e Shkodrës fluturoi për t'u vendosur në një kishë të vogël në Genazzanos të Italisë. Nga brezi në brez, besimtarët katolik kanë bajtur të gjallë bindjen në mrekullinë e datës 25 prill 1467. Këtë ditë, figura e Zojës që gjendej në afresk në një mur të kishës në fjalë, u shkoq prej vendit dhe e ndjekur nga dy katolik shkodran, të quajtur De Giorgio e De Sclavis, shkoi e zuri vend në kishën e Genazzanos. Një kuadër i kësaj figure ku përfytyrohen edhe ata dy shkodran, gjendet edhe sot në kishën e Zojës së Shkodrës, në lagjen Alibegaj. Me nismën e klerit katolik të vendit në vitin 1932, u organizua një pelegrinazh për të shkuar dhe për të vizituar figurën e Zojës në Itali. Popullata katolike e Shkodrës, duke patur bindjen e plot në translacionin e Zojës, nuk nguroi të përgjigjej nismën së klerit për të shkuar në Rom dhe për të marrë bekimin e atit të shenjtë, por edhe për të bërë homazhet e duhura. Shkodranët që janë të veshur e të mbathur me kostumet kombëtare të qytetit dhe rrethëve me një larmi tërheqëse ngjyrash. Qindra e qindra persona pas një ushtimi në det, arritën në Itali dhe u drejtuan për të vizituar kishën e Genazzanos afër Romës. Atje u përmalluan me figurën e të papërlyemes, e cila qindra vjet kishte mbetur lektorjeve shqiptare. Ajo kishë edhe sot quhet kisha e Zojës së Këshillit të Mirë, Madre del Buon Consiglio, dhe është gjithnjë nën kujdestarinë e pasardhësve të Desklavis që e thamë edhe më sipër. Në kishën e Zojës së Shkodrës është varrosur arqipeshkvi i Shkodrës, Monsinjor Jak Serreqi, i cili vdiq në vitin 1922. Është varrosur aty për meritin se ka vënë gurin e parë të ndërtimit të kësaj kishe me datën 25 mars të vitit 1917. Jubileu i 550 vitorit të shpërnguljes së Zojës së Shkodrës hap dhe kristalizon një vizion historik të papërfytyruar tërësisht, por nga ana tjetër dëshmon qartësisht një lidhje amnore gati-gati transcendente midis nanës dhe bijve, midis Zojës dhe popullit, midis legjendës dhe mrekullisë. Shkodra, që në krytë herës e ka dashur Zojën si nanë, ose vetë identiteti i Shkodrës është ngritur mbi supat e një femre, e një nane, siç dëshmohet edhe nga kronikat e kohës. Gjithmonë është tentuar për ta sjellë nanën në shtëpinë e vet, në duart e saj,
janë lëshuar britmat e vujtjeve e të padrejtësive. Zoja është thirrur për të pajtuar zemrat e shpuruara nga travajet e kohës. Populli e ka besuar të pakuptueshmet e të pakuptueshmet halle, lutje, dëshire, zemre, kurajo jete. Në këtë etje për Zojen, populli gjithmonë ka dashtë me pa, me sudit e me ushkri në dhurim para saj. Ky kuadër që sot e kemi të shnetur nga panelet e kujdesshme është fryt i kësaj etje për të parë Zojen, është si shiu në shkretirën e mungesës. Historiani Gjush Sheldia na tregon se në kohën kur ishte famulitar Domjak Sërreqi, porositit ky kuadër të kaq i bukur i Zojës së Këshillit Mirë dhe vendoset në altarin kryesor të projektuar nga Idromeno, që sytë e besimtarëve të pushonin të qetë teksa e shihnin nanën, aty që vigjilonte me ta, që jetonte orët e qytetit, ngrihet e ngrysit e za i ulshonte në tingëllimin e kambanave. Ne nuk e dim se kush është autori kësaj vepre, por dim pa dyshim rëndësin që ka ajo për ne, një rëndësi e vlerë dhe më thanë se, masi i ka shpëtuar viteve të pa fundëve të kalvarit të përndjekjes, duke mbartur deri sot, jo vetëm kultin e Zojës, por edhe vlerët artistike të qytetit të saj. Si masë bizantologu Teofan Popaj, faktikisht kjo kish është ndërtuar në shekullin 13. Po të njëtën kohë, kur është rindërtu dhe kuvendi i Shirqit, ose abasia e Shirqit, dhe krahas dhe kishëve të tjera që ka qenë të ndërtuara në këtë kohë, nga mbretnesha serbe Helena, cila ka qenë Ajunjane, dhe ajo faktikisht e ka më të madhe ka punuar për përhapjen e katolicizmit, ajo mbretnesh. Sepse dihet se në atë kohë kanë qenë martesat e kësaj natyre të përzime në aspektin nacional, në aspektin e ndërtimit të mbretërive ka qenë përzime për shkak të interesave të ndryshme funi-funit, dhe kështu që në këtë ndërtim dhe motra e saj Maria, si dhe Helena kanë ndërtuar rreth 40 kuvende në pellgun tonë, pra ose mund të themi dhe ma gjerë, dhe ato ka investuar në këtë ndërtim dhe pikërisht në këtë kohë Teofan Popa është i bindur se ka qenë ndërtuar dhe kjo shetrore, cila është stilit romano-gotik dhe kjo është të lidhur me pikturat të ndryshme murale. Dhe ndër këto piktura që ka spikat, ishte edhe kjo e Zojës së Bekuar, që për mua është piktuar nështë në ndonjë autori me vlerë të madhe, sepse atë pikturë e kanë marë pikërisht vetëm atë dhe jo të tjerat. Mandej mund të ketë dhe pikturat e tjera që kanë marë në atë kohë për të shpëtuar nga rënjënimet osmane, pra qoftë tregtartë, Shkodranë kanë bënë ndonjë tregti, sepse tregtia ka qenë zhvilluar me Italinë, qoftë me pjesën e Vendikut, qoftë edhe nga, themi, nga perandoria veneciane, që kanë shkuar këto piktura, qoftë në kuptimin e saj për t'i ruajtur nga shkatrimi, sepse ishte i mundshëm shkatrimi, sepse shkatrimet ndodheshin gjatë asaj periudhe, sipas dhe dokumenteve, ose gojdanëve të cilat i nështëru në dokumente që i kanë marrë dy rojet dhe i kanë quë në Genazzanos. Gjithçka nisi në shtator të vitit 2015, kur unë vija shumë shpesh në Shkodër, në familinë e Shënshtjefnit, për të përgatitur restaurimin e kapelës së Rmajt, dhe bashkë me Dom Arturin dhe Dominikën, punonim, diskutonim me shumë pasion, si njerëz shpirtit e mendjes, për ceremoninë e 25 vjetorit të Meshës së Lirisë në nëntor të Poatitit. Në një nga këto takime, tek zbrisnim shkallët, dhe më erdhi shumë mirë që Dom Arturi e mbajti mend shumë saktësisht atë moment, si ishte në ato momentet që zgjasin pak, po ndryqojnë shumë. E pra të ekzbristim shkallët e famulis, ndeshen me një piktur madone, e bëjmën shumë mirë, edhe murim, në cilin ishte varur.
Një pikturë Madone varur në mur, por në atë pikturë ishin varur ngjyrat, ishte varur rrypa, vetë tela jo e ikonës. Dom Arturi, pa diskutim më I fortë se unë, më I fortë shpirtërisht, edhe natyrisht mund të ishte ndryshe. Madje, jemi bashkë në një rrugëtim që do të shohim se do përfundoj me angazhime të cilat shkojnë drejt besimit. Dom Arturi ishte mësuar në fakt me atë pamje të përditshme. E megjithatë, ai ditë shoh atë që unë s'di. Sepse ai ditë shoh vështrimin dhe simbolin e Zojës. Prandaj kaloi gati pa u ndalur para saj. Në fakt Madonna dhe fëmia është një imazh tradicional. Një imazh I shenjtë ndër më të vjetrit në art dhe në ikonografinë e krishterë. I interpretuar në të gjitha llojet e arteve pamore, skulpturë, muzikë, në mozaik, në pikturë në dru, në fildish. Veprat e frymëzuara nga ky subjekt përshkruajnë Virgjeshën Mari me Jezusin fëmijë, zakonisht të mbajtur në krahët e saj. Por ndryshe ishte ikona që pash. Dhe aty I them Dom Arturit, po kjo, edhe mbajta këmbët. Dhe aty dëgjova historinë e Zojës së Shkodrës. Me të vërtetë bukuria është plagosur në trup e në shpirt e popullin ton. Por ajo bukuria ka gjetur forcën morale për të rilindur. Dhe me të vërtetë edhe sot paraqitet problemi ndarjes mes bukurisë të kuptuar mirisht vetëm si duke jashtëme dhe së vërtetës e mirësisë së veprimeve. Njëri për rëndësishmeve më të mëdha që popullin ton shqiptar është I thirë të përballoj sot është pikërisht kjo ndalje në dukjen e jashtëme dhe në të përkohshmen në dëm të mirësisë dhe së vërtetës së veprimeve që në të kundërt do ta bënin cilësor dhe vërtet të vërtetshme e të mirë jetën në Shqipëri. Pra, nëse sot I kthejmë kujtesës së popullin ton një vepër arti të kthyer në bukurinë e vetë, nuk e bëjmë këtë thjeshtë për kurtin e së bukurës, por për të shprehur në simbolin e saj, në simbolin e kësaj ikone, të restauruar nga një punë e vërtetshme, nevojën për të restauruar në thelësi, me një punë po aq të vërtetshme, që të përbëre prej së vërtetës dhe prej veprave të mira, ndërgjegjet e një popullë. Duhet të restauroj me vërtit në gjergje në një popullë që nuk mundet dhe nuk duhet të ndalet në duke thjeshtë, por duhet të kujdeset për të qenurit. Për lidhjet e kësaj figurë,
in qualità di inviato speciale. Në cilësinë të dërguarit të veçantë të Papa Franceskut, është për mua një gëzim dhe nder të jem në këtë moment për aktin solemn të inaugurimit të pikturës restauruar të Zojës së Shkodrës. Fakti i këtij restaurimi do të thotë për të filluar kuptimin e solidaritetit dhe bashkëpunimit të kulturës së çmuar të Shqipërisë dhe qytetarëve të saj, të çfarë do opinioni apo besimi. Dhe pastaj është një gëzim që konstatoj se Instituti Spinelli ka patur një pjesë të rëndësishme në këtë restaurim. Dhe kjo është bërë me një profesionalizëm të lartë që është mishëruar në këtë vepër. Kjo gjë tregon dhe vërteton gjithashtu një solidaritet të madhë midis italianëve dhe shqiptarëve. Ne jemi shumë të lumtur që mund ta konstatojmë këtë gjë. Por në fund të fundit, çfarë do të thotë ky restaurim? Një poet francez jo shumë i njohur tha se njerëzit që nuk kanë një legjendë janë të detyruar të vdesin nga teftotit. I thellë ky mendim dhe i bukur. Unë jam i lumtur që konstatoj sot se Shqipëria nuk do të vdesë së ftohti, sepse në kujtesën e saj historike ruan legjendat dhe identitetin e saj kulturor dhe shpirtëror. Fazat në të cilat ka kaluar kjo figurë për të rigjetur sot bukurinë e saj, flasin shumë për të kaluaren e Shqipërisë, por shpall edhe një të ardhme. Këtë radhë dua të them se ky vend nuk është vetëm një realitet historik, por jep edhe mesazhe për të ardhmen. Popullisht shqiptar është një nga popujt më të lashtë të Evropës, por edhe gjithmonë i ri që ka dhënë, vazhdon të jap dhe do të jap një shembull për Evropën dhe për botën. Përkatësitë ndryshme fetare të këtij vendi që jeton në paqe dhe solidaritet dhe që ndjen një bashkim në identitetin kombëtar, ky është mesazhi që është Shqipëria i jep dhe duhet t'i jap Evropës dhe botës. All'Europa e al mondo. Kur është fjala për pikturën, po themi të Genazzanos, ne kemi parasysh atë pikturën që ka zbuluar, që është më e madhe, që është 84 cm me 45 cm. Po flasin për pikturën e zbuluar tani në muajin e mars, ku një ekip të organizuar nga ne, pra nga dëmartuaj dhe une, ban atje ekzaminimin e saj dhe ajo doli që është faktikisht ajo originale është më e madhe, si që pra i mësu të paracisim ose që paracitit në këtë pikturë, ku të gjithë piktorët të, po themi, të shekullit 17-18, jenë bazuar që Zoja Këshillit Mirë, jenë bazuar duke bazuar në atë pikturë që është një pjesë vogël, që dhe kanë qëllit që ajo është Zoja Këshillit Mirë. Për në fakt, tani me këtë zbulim, atë delë se piktura është dhe në brezë. Piktura ajo originalja e cila është marrë nga kisha Ronz Kalas. Dhe ajo piktur është konsideruar nga papë të ndryshëm si ajo që banë mrekullinë të ndryshme. Dhe kjo është faktikisht është dëshmuar nga papa Pio i dytë në vitin 1453. Pastaj edhe papë të tjerë kanë dëshmuar se është një figurë mrekulliberse. Kurse Papa Benedikti i 14, vitin 1753, dëshmon se faktikisht piktura në Genazzano, që ishte një shetnore shume, kështë marrë për masa botnore, ajo është marrë nga Shkodra. Dhe është Papa i parë që dëshmon një gjatë tjilë. Dhe pastaj ka vazhduhe dhe dëshmonjë dhe papë të tjerë, mande e interesu dhe i peshvitë Shkodrës për këtë pikturë, ashtu që faktikisht nuk mund të mendohet ndryshe pas kësaj që piktura në Genazzano që mori për masa as të mëlla të shtetarëve të ndryshëm që kanë shkuar dhe shkojnë dhe sot për ta vizituar, është pasuri faktikisht e shqiptarëve. Ky përvjetori 550 i shpërnguljes Zojës Këshillit Mirë nga Shkodra në Genazzano është paradoksalisht një moment për të kremtuar rikthimin. Nga njëra anë, si që tha, kujtojmë një histori mistike, e cila vazhdon të na intrigoj. Një parabol e përkryer e historisë të popullit tonë. Nga ana tjetër, sot mund gëzohemi për restaurimin e kësaj pikture të mëvonshme të Zojës, e cila mbijetoi mrekullisht si një pasqyrë e krisur, por ende e pathyer e afreskut shekullor. E murosur ma tan detit për e thirur këtu. Tradita thot se piktura Zojës u porosit nga në Venecia nga imzot Sereqi. Imzoti
që bashkë themeloj shoqërinë bashkimi. Mbrojti Shkodrën nga pushtusit verjor dhe la gjurmë thella në këtë tokë. Mendoj se nuk është rësi që ata cilët në shekullin 19 e rikthyen Zojën në qendër dhe veprimtarisë shpirtënore të katolikëve shqiptarë, janë po ata të cilët nuk reshten së kontribuari në shtetë ndërtimin e vëndit tonë, si im Zot Jak Sereqi. Vetë fakti se piktura u porosit në Venecia, ka do më thënjën e vetë, si një përpjekje jo vetëm artistike, por edhe arkeologike, për të këthyre në Shqipëri një tradit që mbajt gjallë në mërgim. Dom Arturit i pëlqen të thotë se Zoja Këshillit Mirë është kryezoje e kryeprise, dhe ka drejtë sepse Zoja Këshillit Mirë ishte gjithashtu Zoja Shqiptarëve në Venedik. Zoja e shpërngullur ishte natyrshëm Zoja të Aratisurve, Zoja Diasporës, Zoja Kurbetit. Në kumtesat e këtyre ditve kemi dëgjuar shumë të flitet për restaurimin. Por unë kam dëshirë të them sot dy fjalë mbi dëmtimin. Nuk mund të ketë rikthim në identitet pa pajtim me vetin. Sikundër nuk mund të ketë restaurim pa kuptuar plotësisht se çfarë është dëmtimi. Dëmtimi një vepre është në fakt i barazvlefshëm me censurën e saj. Vepra që na ka mbledhur sot këtu është dëmtuar. Jo vetëm nga koha dhe kushtet e këqija të mirëmbajtjes ndër vitet e errëta, por edhe nga presioni i marrëzisë censuruese. Kjo pikturë, si dhe pikturat e tjera të Zojës Këshillit Mirë, cilat e kanë marrë një fizionomi të kësaj natyre ose duke i përngjarë figurës origjinale, normalisht se porosia më së pari është ajo që Zoja Bekume ishte nana e Jezusit dhe si e tillë është dhe mbrojtja dhe nena, pas se mbrojnë nena fëmin, e këshillon, sepse Zoja Bekume i ka rrëth 50 atribute, pra me 50 emna emnohet ose titulohet Zoja Bekume, dhe ndërtuar Zoja Këshillit Mirë. Do thotë, kjo si duke tu ka pëlqyë një pjesëve të kishë katolike që tjetë ajo që këshillon, ajo që mësën, ajo që sugjeron. Dhe në këtë ditim ka metë Zoja Këshillit Mirë dhe pajtore popullit shqiptar në shpallën koncilin e tretë të arbit e majtë në Shkodër në vitin 1895 dhe ku Papa Loni i 13 faktikisht në vitin 1896 e pranoj që tjetë mbrojtës e popullit shqiptar. Që këtë kuptimin e një porosie të një nane ka shumë kjo figurë fletë shumë dhe figurat e tjera të kësaj natyre. Kështu që në këtë detim, porosia është normalisht që popullin dhe sot ka nevoj tjetë i këshilum, tjetë popull që merë mësim nga të tjertë, të merë urtina dhe mos tjetë shkurpams, por tjetë popull vizionarë. Kohë për kujtimor ose kjo fest 55 vjetori faktikisht në rikëthen në kohën, thash të kohës lavdishme të shqiptarëve, por edhe të regon dhe kohën e një piklimi, një vujti që e pësun populli. Kështu që rikëthimi në histori shpesher është rëmimi i ndërgjegjës sonë, është dhe një soditja saj se ishim një popull i bashkuar, ishim një popull evropian, ishim një popull i lidhur me, po themi, me vende ndryshme, më të zhvilluara e tjera, dhe në anë tjetër, si pasoj e pushtimeve ndodhi ajo që ndodhi. Dhe pikërisht kjo kohë na rikthen, pra në kohën e lavdishëm, por edhe na përkujton kohën e hidhura tona. Kështu që në këtë ditim u ba një manifestim dinitoz dhe mjaftë mirë organizuar, qoftë ajo që u majtë konferenca shkencore, u morën pjesë dhe studiuës të jashtëm, kur ishin 5 vetëm nga Italia dhe të tjertë ishin nga Shqipëria, qoftë edhe me përshpitni që u zhvilluan në shtetnorin e Zojës, por dhe ajo që ishte me kulmorja, ishte festa e Zojës ku mesha u celebrua faktikisht nga përfaqësuesi papës Franciskut, kardinali Franc. Do thotë se edhe Selesha jetë në të ditim e vlerësoj publikun shqiptar, e vlerësoj historinë e tij, vujtjet e tina,
por e vlerësoj dhe qëndresën të cilën ata kanë pasur gjatë kohës, po them, diktaturës komuniste, ku feja ishte ndaluar rrëpsisht, ku Shqipëria ishte vendi i parë në botë që ishte shpall shtet ateist. Dhe gjitha këto vlera, ose këto vlerësime që u banë, ishte një shenjë se kisha mbetet gjallë dhe kisha duhet përtrihet përsëri dhe besimi duhet të shtohet tek populli shqiptar, sepse vetëm ai besim në Zotin parasysh ku ka dhe besimet e tjera në mesin ton, besimin në një Zot, ato janë vlera të mëdha të cilat na majnë ne të bashkuam dhe na nxisin që të jemi popull edhe më tepër evropian. Të ndëruar teleshikues, jemi në fund të emisionit Mrekullia e Natës së Fundit. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na kushtuat, por para se të ndahemi, ju kujtoj adresën tonë në internet starplusvistv.com fraksion live, ku ju mund të na ndiqni nga e gjithë bota. Ju kujtoj faqen tonë në Facebook Star Memory Starplustv, ku do të njiheni me copëzat të emisionit, po ashtu edhe me informacione rreth emisioneve të ardhshme. Ju kujtoj edhe faqen tonë në YouTube Starplustv Shkodër, ku pas pak ditësh kemi emision të tillë të plot dhe do të keni mundësi të ndiqni në kohën që ju dëshironi. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen që na kushtoni, vazhdoni të qëndroni në Star Plus dhe mirëmbeçi.